Përshëndetje, sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë temën grafikët me vijë. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi ndërton me saktësi grafik me vija. Analizon të dhënat e paraqitura në grafikët me vija. Nxjerr përfundimet me anë të dhënave të paraqitura në këta grafik. Fjalor, grafiku me vijë. Grafiku që tregon se si ndryshon vlera e një të dhëne. Vija ndërtohet duke bashkuar pikat. Pikat e ndërmjetme, pikat ndërmjet vlerave të matura. Zbulojmë së bashku, shiko me kujdes grafikun e dhënë në figurë, për çfarë mund t'i ndërtuar ai? Fillimisht e mërto dy boshtet. Ky grafik mund t'i ndërtuar për shumë arsye, për shembull mund t'i ndërtuar për të treguar rreshtjet e borës gjatë një periudhe të caktuar në një zonë specifike. Boshti i x-eve tregon periudhën në ditë ose muaj të ndryshëm, ndërsa boshti i y-eve mund të tregoj sasinë e rreshjeve të borës. Ushtrimi 1. Fationa ka qenë sëmurë gjatë muajit mars. Ajo mati temperaturën dhe vlerat e saj i paraqitin në grafikun e më poshtëm. Temperatura normale e trupit të njeriu është 37 gradë Celsius. Në cila data ka qenë sëmurë Fationa? Fationa ka qenë sëmurë nga data 8 deri në 15 mars. Cila është vlera më e lartë e temperaturës që ka pasur Fationa? Vlera më e lartë e temperaturës e saj është 39 gradë Celsius. Sa ditë kaluan derisa Fationa pati përsëri temperaturën normale? Fillo të numërosh që nga pika kur temperatura arrin vlerën më të lartë, pra që nga data 10 mars që është 39 gradë dhe deri në datën 16 kur është përsëri 37 gradë. Ajo ka kaluar 6 ditë derisa temperatura i zbriti përsëri në normalitet. Ushtrimi 3. Çdo të martë për 6 javë nxënësit e një shkolle shkuan në një pyll. Ata grumbullonin boce pishe dhe lëndë lisi. Nxënësi dërtuan një grafik që tregonte se sa boce dhe lëndë kishin grumbulluar. Shpjegoj se pse është e vështirë të bashkosh pikat e grafikut. Është e vështirë të bashkosh pikat pasi bocën e pishës dhe lëndën e lisit e kanë shënuar me dy shenja shumë të ngjashme dhe të ngatrueshme me njëra tjetrën, me katror dhe me romb. Dhe ngatrohet kush katrori dhe kush rombi. Në këtë mënyrë ngatrohet dhe bashkimi i pikave të të njëjtës lëndë. Ushtrimi 4. Grafiku i dhënë më poshtë tregon temperaturën e regjistruar në një serë. Sa gradë Celsius tregon se cila ndarje në boshtin vertikal, se cila ndarje tregon 10 gradë Celsius. Sa është ora në se cila ndarje në boshtin horizontal, në se cila ndarje është një orë më tepër, pra ora 1, në ndarjen tjetër ora 2, në ndarjen tjetër ora 3 dhe në ndarjen tjetër ora 4 e me radhë. Sa është ora kur temperatura arrin 20 gradë Celsius? Kur temperatura arrin 20 gradë Celsius, ora është 2:30. Sa është temperatura në orën 1? Në orën 1 temperatura është 10 gradë Celsius. Përshkruaj se si ndryshon temperatura gjatë ditës deri në orën 4 e çerek, vjen në rritje, pastaj fillon të zbresë. Detyr, flet pune, faqet 84-85. Në fletore të shtëpis, do të punohet ushtrimi 2, faqet 154. Pra, çfarë thot ushtrimi 2, më poshtë jepen temperaturat e mëngjesit gjatë 12 ditëve në muajin janar për qytetin e Tiranës. Vizatoj një grafik si pas të dhënave të tabelës. Pra, ju thjesht do të vizatoni vetëm grafikun me të dhënat e tabelës. Asnjë gjë tjetër. Do bëni pyetjen, do bëni tabelën, do bëni grafikun. Faleminderit e punë të mbarë.